Sigurisht që kriza sot po duket e shumanshme, po ajo që është më e vëmendshme këtu është fakti që na ndodh brenda ditës, ndodhin gjëra të paparashikuara, të çuditshme dhe ne jemi të papërgatitur. Dhe megjithatë shpresojmë që gjithmonë të gjejmë zgjidhje. Dhe kemi vështirësinë që zgjidhjen mundohemi ta gjejmë vetë dhe nuk arrim dot të shtrihemi që ta zgjidhim gjithë bashku. Sigurisht që ne gjatë kësaj krize, e cila ka plasur në gjithë Europën edhe në gjithë botën, por sigurisht dhe me luftën në Ukrainë, e cila ka vështirësuar dhe transportet dhe marrjen e lëndëve të para, dhe ka shtrëntuar dhe këto lëndë të para, përveç kuadrit energjetik, përveç transportit dhe tjera tjera. Dhe mbi këtë bazë, do më thënë, është e shumë planshme si krizë. Mbi këtë bazë, ka nevoj për marveshje, ka nevoj për bisedime, ka nevoj për qetsime, sepse kjo krizë ka shtrirë në tre plane. Është shtrirë në planin financiar, që është kryesori, në planin psikologjik dhe në planin njerëzor. Në planin financiar dihet më që gjithë shmimet janë rritur kudo, që nga lëndët e para edhe deri tek lëndët energjetike që janë më të rëndësishme, që kanë pasur goditje më të madhe. Së dyti është psikologjike, sepse gjithë njerëzit i ka kap një panik, duke na përfshirë ne, edhe ky panik i ka bërë ata të dalin në instiktin e tyre për të mbrojtur familje, për të mbrojtur integritetin e tyre. Dhe ne jemi përballë jo vetëm krizës financiare, po jemi përballë krizës psikologjike, se njerëzit jo përveç që po mundohen të ikin jashtë Shqipërisë, të ngelin sa më pak njerëz, po edhe këto që janë kanë filluar të ngrenin, të revoltohen, të ngrenin kërkesat e tyre me të drejtë, por që nuk janë raport drejt me mundësitë e vetë biznesit për t'i akomoduar këto. Duke futur brenda dhe krizën njerëzore, që njerëzit po na largohen edhe mezi ato punë që dikur i kryshim me 100% të kapacitetit njerëzve, i kryejmë me 80% të këtyre kapaciteteve. Sigurisht bjen cilësira e gjërave e gjithë biznesit.